Mësova të vërtetën, o, unë e di, o, s'ka sen pi këti muti që pin alkohol këse pa sharap kom jero me çekiç. Oj ti vajzë, shumë jetë e zgjatë, unë se kisha doru këton qështu. Që merre një çekiç në podrum, edhe ma mire ki për ty, shpëtoja jetën kësaj vajzës vogël se. Sorry. You know I love you. E dita bre nonën ja kajsha. A dini shqipe pse e dita, se që kjo lojë ko mu kone dhimbshme? Jo, përshëndetje, shqipët e mia, dhe mirë se erdhët te një loj që ju jeni ata që ma keni rekomandu. Edhe që të loj ku ta luj tash, ko me m'prek, shqipe, By the shumë mu. way, did you know that you can review your story progress in the story chart section? Ko me m'prek You can shqipe. also see the choices made by other players there. Okej, a keme fol mo? Shumë realistike kjo. Qa kështë të thonë, shqipe, ko me m'prek shumë kjo loja? Për shkak se, vesh pak, të të një herë emrin e lojës. Detroit Become Human. Është një lojë që ka dalë në 2020-ën. Që është kështë të thonë, shqipe, tash e ko me m'prek, është për shkak se a e dini kush e kish bon qëtë lojën, cila firmë? Firma e Beyond Two Soulsit. Për ata OG-t të kanali jem, po du mi po ku janë OG-at, kush për juve e ka po që e kum lut komplet? Oh my God, sa ka kjo lojë. Kam disa kujtime, shqipe, jem kon në tjetër shtet ku jem kon të e lujt këto dhe jem kon atër një youtuber shumë i vogël. Beyond Two Souls. Edhe që aja ma ka ndryshu jetën. U kon, kush e ka po, shqipe, qatë lojë, shumë u kon e dhimbshme. Kush nuk e ka po qatë lojë, Beyond Two Souls, mos shkoni me po se ju shtin me kajt, ka funi. Kështu që, mazi që kjo firma koka që e ka bo ato, mu i me thonë, shqipe, se që kjo firma nuk bën loja të këshia. Se shumica më keni thonë, shqipe, a dini pikur, luje. Kështu që ja nisi me kajt kjo vajza. Ja nisi me kajt, njerë ke mirë, që të qanë të bon kjo kështu, më interesën koka. E sa, po më qenë malli sy të kajtë e sirusa, okej. Do me thonë, shqipe, një loj ku janë njerëzit robota, androida, edhe njerëzit e tjerë njerëz si na. E kinë se robotat kanë me ardhë të njerëzit e botës real edhe kanë. I don't know if I mentioned this, but Okej, I like your interior decorating. Okej. It really reflects your personality. I mean- Yes. Ta bojna, shqipe, një story. Ta shim, shqipa, pe pëlqeni ju këtë loj. Dhe me thonë, i 15 gusht 2038. Vesh pak, a i bjen kjo që në 2038-ën kjen ko mu bon qështu? Okej, që të bon kjo djali kështu me? Oh. Okej, po koka me nerva, ah, që kjo më do këtë është robot, a? Oh, po sa grafit mirë. Koka facer. Nuk e di, shqipe, une. Negotiator on site. Repeat. Negotiator on site. Negotiator po thot është on site. Vesh pak, mu po më thëjnë negotiator. Oh, që tash ja nisa me lujt. Oh, ku ka krejt si Beyond Two Souls si me ecë, bre, nunën ja kojsha. Si kur Beyond Two Souls si ku ka me ecë, bro, no way. A dini sa e kum dosht atë lojmë, ka shti me kajt ka funi. Oh. Që, po mu i kemi kop senet me kësi si aty. Phillips John, Phillips Caroline, Phillips Emma, një familje, okej. Bro, sa cute. Qon ky sen, më? Please, please, you gotta save my little girl. Wait. You're sending an android? All right, ma'am. We You need to can't, go. You can't do that. You. Why aren't you sending a real person? Don't let that thing near her! A vrejtë, shqipe, që kjo gruja, shqipe, më tha mu, ku shon ky, tha. Shkën e qënë një njeri të vojza jeme. E më tha për mu qa pe qënë këtë robot, tha, të vojza jeme. Gja je kapitenin Alen, po thot. O bro, kush janë këta policët? Hold to consult your objectives. Objectives. Aha, gjen kapitenin Alen, ha? Okej, kapiteni Alen, koka qaj që atje. O bro, që janë këta policët? S'po kuptoj, a janë policë, a janë robota edhe këta? Ja, këta janë policë. Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls. Oh my God, ku ka kja loja si aty me kësi shqipe, me menime, më tha shqipe, oh, Do you know if it's been behaving strangely before this? I haven't got a clue. Does it matter? I need information to determine the best approach. Has it experienced an emotional shock recently? Listen. Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. 48% kam shansa po thot 48% shansa. Understand what happened. Save hostage at all costs. Do me thonë shqipe pos na me shku me shpëtu dikën që po dën me myt vetin. E mu po më thot ky me shku me shpëtu. Për që aton ku kanë këta androidat kinse. Shka shpëtoje po thot, që ka që tu me? Okej, ko ka ka një pistolet që shpëshijet. Okej, pos ko ka ka një pistolet. Okej. Të me thonë, dikush e pas ka marrë këtë farë, aha. Është pak. Devianti e ka marrë, po thot armën e babit vet. Ah, Deviant e pas ka emrin shqipet qaj personi që po dën me myt vetin. Okej. Deviant. Dhe me thonë 51% e ki shansën, po thot. O bro, si jem të kuptu shans, për shka? Shka po thot kuptoje se qka po ndodh. All units hold positions. The negotiator's going in. Po më thot këtë viktimën me analizu. Bro, nuk pe kuptoj po diçka ku ka loja si. Okej, njëherë sa për fillim s'pe kuptojmë. Ta kuptojmë se qa ka vdek. Philips Johnny ku ka ky, okej. Bullet wound, lëndime me plum. Apet lëndim me plum, me plum. Apet lëndim me plum. Tre plume ja pas ka dhonë dikush. Tash na e shojmë kush e ka myt. Okej, ky personi u kon shqipet në kom, u kon ulët. Ah, ku ka kon të lexu diçka në iPad. E dikush mbrapa ti pas ka gjujt me armë. Ah, që? Oh. Dikush e pas ka gjujt me armë. Edhe i pas ka ra iPadin tok. Okej, dhe me thona që tu dy sene i kena kry. Shkojna te iPad-i. Ta hapim. Your order for an AP700 Android has been registered. CyberLife thanks you for your purchase. Devianti. Dhe me thonë 60. Jo, vëllë ka të delak for action be. Oh, dikush o të gjujt me armë, o bro, what the? Dikush o të gjujt me armë. O bro, kush o të gjujt më këty në shife që o të bo? Apo jo? What are we waiting for? We should take down this asshole. Ah, që shpelipin mërë? Gjoki ku jon, ky gjoki i kaltër. Okej. Është modeli Deviantit. Ku shumë që ky Devianti? 62% shansa, dil jashtë po thot, okej. Ready to assault. Stay back! Don't come any closer or I'll jump! No, no, please, I'm begging you. Go, go, go! Vesh pak mër, që ky e pas ka marrë këtë vajzën, po dën me myt atë vajzën e vogël një person. Vesh pak, a ku marrë mëru në tamën kësi, se tash pe kuptoj lojën shqipe, nashta ju e dini se që, nashta dikush për juve e dini këtë lojë. Më duket mos u kanë dosh argumentet me i mbledh, faktet. Unë 65% a 62 i pota. Po më thot me ja thon emrin. Okej? My name is Connor. What about you? Që shë ki ti emrin? Okej? Daniel! That's the name they gave me. Stay back! Kuptoje se çka ka ndodh, po thot. Oh, 47% shonsa me shpëtu, qa me bo mër? Ta qetësoj, I know calm. you're angry, Daniel. But you need to trust me and let me help. I don't want your help. Nobody can help me. All I want is for all this to stop. I just want all this to stop. Oh my God, duhet. There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards. If I Oj, sa gjina kje vajza vogël. Dhe me thonë, edhe ky robot ku ka i shipe, se që qitu e pas kanë këta, kje vajza vogël nuk ka robote, ky është si lloj androida be, e ky më duket e pas ka tradhtu dikush. E unë e penjo këto, që ky devion ti kuka. So unë e kishte i marrë gjitha faktet për qëtë person kinse. E ky po dën me myt vetin, po edhe këtë vajzën. Kinse ju ka mërzit jeta, unë e du të me qetësu këton për mos me ndu dhe keqja. die, Mo, o, ej, ej, o, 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 mut! O, mos! Ej! O, no, no, o, mos e gjuni me plum, mos e gjuni! Se ma keq, o. O, e gjina kjo vajza. Qa mi bo, mër? Listen. I know it's not your fault. O, jem to ecë, ka dal, ka These dal. emotions you're feeling are just errors in your software. no. It's not my fault. 54% shans, I okej? never wanted this. 54% shans, okej? You know? But I was nothing to them. Ej, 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 ej! Bro. Ordered around. Ej, ej, ej. E, Are you okay, Emma? Please help me. o, be. I don't want to die. I don't want to Ma, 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 ma. Nobody's going to die. Stay calm. Everything's going to be fine. I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Okej, dhe me thonë, po thot shipe ky s'un po muj me dëgju qatë zonën e helikopterit. Thuj helikopterit me ik pi këtu, po thot. Unë du të me thonë helikopterit ik pi këtu shipe. Kinse për me qetësu situatën, unë du të me qetësu këtë androidin për nyshe ky e myt vajzën edhe vetin, okej. Ik, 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 ik. Ik, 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 shkoj këti pi këtu ma shpejt, ik, ik. Ik, lema mu këtë punë. Did what you wanted. 64% shansa vesh pa less chance trust bluff rational. Less chance trust bluff rational. Ta bëj shipe trust, kinse pi besoj. You have to trust me, Daniel. Më beso, më beso. I promise you, everything will be Oh, fine. që që shpi rritet kjo shansa, okej, okej. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Pe du po thotë shipe një makinë, edhe pe du këtë njerëz që jeni këtu ju me ik, i kam tre shansa. Me sakrifiku vetën, me bo compromise, kinse me dek njoni, edhe refuse, me refuzu. Oh, çka me bo mër? O bro, s'po du me dek me kjo vajza vogël se për këton s'po ma nin. Qa me bo mër tash, cilën me prek? Shqipe më falni që pe preki pauzë se kështu s'un po me nejt, se po shkojnë sekondat aty. Ta bëj me sakrifiku vetën, s'po du mër me sakrifiku vetën unë. Me refuzu, po tu të mos po nervozohet. Hajde ta bëj Bro, qon kjo luj. Refuse? That's out of the question. You're a machine you Oh, have to obey. Now mul, put the mos. gun down and let the hostage go. Ma, be mula ja. I've spent my life taking orders. Mo, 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 e, o bro, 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 mo, mo, mos bënaj gabim. It's my turn to Mo, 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 o bro, mo, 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 po shallojnë. O, mos, mo! O, no, no, të mo! Qa u bo më kështu, a di? This is the scene's flowchart. Here you can review the paths you've taken, the paths yet to be explored, and what possibilities you've unlocked. Each node earns you points that you can spend in the extras. Due to the nature of the game, some nodes and endings will not be counted toward the completion of the flowchart. Dhe me thonë shqipe du të me pas edhe une ku marru mi ju tregu si kur të Beyond Two Souls, Beyond Two Souls, shqipe. Çdo zgjidhje që e bëjun në lojë, çdo zgjidhje mundet ose me dek ose me shpëtu dikush. Dhe me thonë lojë me zgjidhje që janë shumë e vështirë. E çka u bo? Ka vdek Konori? Do me thonë që ta senët, a, ku kanë që muj mi lujt rolin e këtyne. Rolin e këtyne personave, ke që ta të mbyllta që janë. Është pak s'po kuptoj më shqipe qa ndodhi mër tash? A muj? O, no, bro, qysh me de ky? Vesh pak, i nonti, i pestin. Qa u bo mër? Ku mër ky djali? Sa i mirë ke qaj në fillim? No, bro, si tosh do një nisi pi fillimit lojës apet e këshyri për me shpëtu ato Konorin. Ja, mër vlo, qonë kjo lojë kështu? This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. 200 languages and dialects. And handles the kids' homework from elementary school up to Good afternoon. university level. Hi. Can I help? Jo, vetëm pak ku jam kështu? This is exactly what we need. Kush jam mërë unë e cili jam? At the moment, we're doing a special Po s'ka nërë do njerëz me ble këtu diçka? E kënejnë unë jam të këshyrë me analog, jam të këshyrë venin. A, ndrejt kokështa, vetëm pak shqipe më falni, bro. Më duhet me dal, ej, si jam të kuptu këtë loj. Unë z... Po i ti vajës, tërga me qa me bazë bëtë kështë plagojës. Është pak shqipe më duhet me një të chapteri. This is your story chart. It shows A për what she, parts of the shqipe, story you've explored Sa për and what kuptoj parts you've une, missed. e, kjo loja Detroit Become Human ku ka çdo person pi këtyne e pas ka shqipe ka një story. Devioni, e, po, me Konorin këta tjere, ta mune po du me lujt këtina ape se po më dhimët. Me recommend that you play through at least once without going back, A muj, no matter what happens. vesh pak, Either way, jo, it's your story. po du shqipe me lujt pi të një ven, dhe me thonë pi që tu checkpoint ju kuna. Jo, po du ajde pi fillimit. Okej. E, your private checkpoint will be private, do not save progress. E, okej, dhe me thonë, falni shqipe që ja nisi apet, amo po kam qef edhe njëherë me mësu diçka. Okej, sepse që tu shqipe nuk u kon në rregull, na dut tash pe kuptoj në lojën shqipe. Loja ku ka që na me bo 100% ose me bo dyqysh me shpëtu edhe vetin, jo mër. Jo, okej, sens ku ka ky peshki. Ta shqipe ko me këshyr me shpëtu peshkin. Po, ajde pe shpëtoj nëse gjëna. Pe shpëtoj na peshkin shqipe. Qashtu, të bona i mirë shqipe, aq ma i mirë besoj që aq ma plus marrë të kjo loja. Jo besoj që ky djali shqipe ish kogja facer që ky. A din, kështu, i mirë. Please, please, you gotta save my little girl. Okej, tash pe kuptojnë, të me thonë që soj gruas shqipe na duhet mja që kjo ku ka nona e asoj vajzës. You can't E këta më kanë qu mu, kinse me shpëtue aty, a din? Okej, tash unë e di çka bëj shqipe. Tash unë e di çka bëj. Tash unë e shqipe shkoj derisa ti marr disa I don't give a shit. My men are ready to stop. Ah, talk to captain. Ah, shka fal mas pari me aton, po thot. Okej. Okej, ta kështu shqipe me janë ndryshu këti diçka, ta bëj deactivation code, okej? Have you tried its deactivation code? It's the first thing we tried. Është se një parë çka kena bo. Do you know if it's been behaving strangely before this? A ka reagu ndryshe? Ah, ta ka është afar ftyrë pas ka që ky. So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it. Ose ti po thot çka shpëtoje, që më qysh mul përqindja, ose ti çka shpëtoje, bro, tha që të fëmin ose unë e merr na me ton. Okej, mas pari duhet me analizu, bro, okej. O, që të pistoletën unë duhet me mo, a, a e ka mërë një me pistoletën, tash më kujtu. A e ka. Okej. Më falni shqipe që penisi edhe njerë që të loj, ma bën një Allah shqipe, okej? Po menej që të chapter. Se po du shqipe me shpëtu edhe këtë djali, nuk e lon këto me vdik. Jo këto pas njënën bro, pse me lon me dik? Okej. Dhe me thonë na pe kuptojna shqipe çka ka bon ky. Është pak. Devionti e ka marr këtë armën e babës. Okej, dhe me thonë armën e pas ka ky tash, ha? Që, na u rrit përqindja, a peshe shqipe, na duhet, nuk duhet me dal jashtë dritarës. Nuk bën shqipe na jashtë dritarës me dal, se si dal mi jashtë dritarës? Që tash e kuptova, e vrejtë shqipe që qëtu, e kuptoj kjo edhe një lajm të ri, po s'kam pas me zavendësu qatë robotin, qatë android. Po s'kam pas shqipe me zavendësu qatë androidin. E për qato aju po s'ka nervozu. Okej, a ka në senti që ke statuja jo. Dhe me thonë shqipe na s'bën kur qysh me dal jashtë në balkon. Se në qofë se më dalim në balkon, ta analizojnë edhe këto. A din se u desh unë e ma irë shqipe mi analizu se nuk dita, që edhe këto e paska plagus. Na duhet sa ma shumë me marr informata. E pastaj unë e di çka bëjnë shqipe. Ta bëjnë reconstruct. Tash na e shohim se çka ka ndodh. Dhe me thonë kjo pas u, me armë shqipe u konë to e godit ato. Ah. E pastaj ai pas ka gjujt i pari. A peshe, policia e pas ka pa që ai u konë to e ngrej këtë vajzën. E pastaj e policia e ka plagus deviantin, po thot mas pari, qatë robotin, okej. E pastaj ky e ka myt krejt këto. Oh, që pistoleta ku ka ro? A ju thash? Qe? Tash unë e muj me marr pistoletën. Yes! A i në to e po. Më falni shqipe ama a peshe që ja vlen me e ri përsëri chapterin. Qe ku pistoleta? E unë e marr pistoletën, e tash dal ta, jashtë aj qeni, edhe na mujna me shpëtu edhe vetin. Pse mëre? Merre po thot ose vendos apet. Merre mëre, shtinje që aty për mas. Qa është të bablok. Hehehe. Ajde tash dalmi jashtë. Dhe me thonë 70% shqipe i kena na këtu, tash mujna jashtë me dal. What are we waiting for? We should take down this asshole. I got a clean shot, man. Okej. Ah, qymër nuk po vdis kanë këta? Don't come any closer or I'll jump! No, no, please, I'm begging you. Go, go, go! Okej, mas pari My emrin. name is Connor! I just want all this to stop! Okej. Are you armed? A, oh, a, a i në to e një? A je i armatos, po më thot. A i në to e po që po ndryshon story tash, të komplet. Pe, pe rajn, pe thëm jo s'jam. No! I don't have a gun! You're lying! Je të rajn. I know you have a gun! I'm telling you the truth, Daniel. I came here unarmed. A pe shë shqipe? E, I thash që ku morë pa armë, ai tha je të rajn, vesh pak. Possible cause. E, Okej, vesh pak realistic blaming. Jo, cilën mi thonë, më pi thonë që të parën. They were going to replace you, and you became obsessed. Ah, që, okej. That's what happened, right? They thought I was part of the family. Që? Më fal, më falni shqipe që për ndërprej, se mo nuk e ndërprej tjera jere. Që aty nalë, kur për ma qëtë qatë qelsin, i bjen se qaj qelsi është çka ku mësu në rreth këti. E unë që e mësova taj iPad-i që këton kishin pas me e zavendësu kompania, kinë se këto me ek pi listës me shti tjetër kanë këtu si robot me punu. E që aton i thashën e ti ko ke nervozu për qëtë puna, po, ky tha po, është e vërtet. Dhe me thonë, mu rrit ajo përqindja. Okej. Matter. But I was just their toy. Something to throw away when you're done with me. Qështu ma mirë. Realistik, blaming, blaming simpatetik. Okej, të bona simpatetik shqipe. Simpatetik i bjen në fjallë të këti me nejt. Listen. I know it's not your fault. Okej. These emotions you're feeling are just errors in your software. No. It's not my fault. Po na rritet I përqindja. never wanted this. I loved them. You know? But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around. Okej. Ë ky tha po është e vërtet, nuk më kanë dash tha mua ata, ata veç më kanë marrë mu sikur lodër ka thonë. Okej, ta bëjnë shqipe tash realistik. Më falni shqipe që pe shtypi pauzë, po më duhet bro me menu çka. Se kështu po duhet juve më jau përkthy, s'kam çysh edhe foli, edhe jau përkthej edhe menej për këtu. Kështu që pe prek realistik. There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life. It's not up to you. I'm holding all the cards. If I die, she dies. You hear me? I can't. can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here. Okej, mi thonë helikopterit me ik, okej. Se kur para s'pi thojnë shqipe me ik për mja arritë përqindjen pak. Kështu që tash besoj që du të me myt shqipe këto, une. Du të me myt nashta, nuk e di. Okej. Vesh pak. Less chance, trust. T'ja bëj shqipe apet trust, dhe me thonë mund është me besu, pi thonë, vetëm desa ta. You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine. I want everyone to leave. And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go. Oh, ai nuk të e pa shqipe. Më tha ky qysh ta parës, pe du një makinë me shku në qytet edhe e lëshoj pastaj këtë vajzën, që i bjen ky po rren. Po më tha shqipe përdore armën, kështu që ai një gati. Intimidate, execute. Intimidate i bjen shqipe kinse kështu mja bon. Amo sun muj shqipe sa e myt atë vajzën, kështu që pe mys. Po më vjen shqipe shumë keq për këti që edhe ky është robot, këta po nif kanë mes vete, po më fala, do të me shpëtu voglushen. Okej, e tash a i bjen shqipe kjo që ky veç të një chapter është, a? Ky djali. Okej, po mi tregon se çka kum bon. Dhe me thonë çdo kush e pas ka një chapter, unë e kum menue shqipe se ky djali ka plot chapterat vet, o bro, s'ko ka ky, nuk e pas ka ky rolin, a? Dhe me thonë çdo person, a? Që? Çdo person e pas ka një chapter. Tash kush na me një vend tjetër, që? Dhe me thonë një robot tjetër tash është tu u shfaq kinse. Çdo robot e pas ka një story apo një moment jetese. This is the top of the range household assistant. It cooks 10,000 different dishes. Come on, Zoe, let's go. 200 languages and dialects. And handles Okej, the kids' homework. sa po muj shqipune me kuptu, jam une që qëtu të nejt si statu, si kur që shoh të nejt që ky ka una mojt e jemja, që ky për shembull. E njerëzit po na vinë neve me na këshyr, jo edhe që ta dytë kohë kanë kësi më duket. Dhe me thonë, na kokshëm të ushqit si kur modela, shife modeli ZT 200. Okej, na është dikush ka me ardhë me mbli mu. Absolutely all the work around the house. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, it switches to surveillance mode and contacts emergency services if there's a break-in or if it detects smoke. Më falni shqipa pe këta o bro Janë të shitë robota. Pi thët ky në që se e blin që ton Te shpia ko me të pastru, ko me t'i bo punë të shpis, ko me të gatu. What? Atë për qështu edhe ku kanë ta këtu tu përdor? Excuse me, how much is that one over there? The MP800 is slightly more expensive, but it has many other functions. Come along and I'll show you. Slightly more expensive. I don't like this guy. Po dojnë shqipe qatë tjetërin me shko me ble. Hëm, po mund ky. There it is. Oh. It was a bit difficult getting it back in working order. Okay. It was Ej, really mblini mu, messed unë jam up. aj forti. Mblini mu si dëni, mblini. The car hit it. Stupid accident. Ah, I see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind. That'll be fine. Okay. Did you give it a name? My daughter did. AX400, register your name. Që ky po mblin. Ah, fare më My name is mla. Kara. Kara. A s'po të na emër tjetër mëj. Oj, oj. Qysh me thirr më, oj, oj majmune. A s'po të. A mo shumë loje dhimshme bëjnë në unën pasha zotin. Tash pe kuptoj o shqipe une. Na jena robota, mirë po robotat kinë se po bohen ma të menqëm se njerëzit. Si për shembull puna e Konorit që e shpëtoi qatë vajzën. Apo më kuptoni? E këtu pos kanë kombinim mix edhe njerëz normal që jetojnë po edhe robota. E robotat kinë se. Okej, okej, pe kuptoj, ku ka një lojë interesant shqipe, po më pëlqej ka dhe qito, dhe me thonë që ky burri m'ka ble mu, dhe me thonë unë e kuksh na vajzë kësi eri. Okej, më zë ma kesh farë emni. Ka, qarë muzik dhimshme më bro. Valla shqipe që shpo shihet edhe një trale kanë me na bon bre nonën me qësi. Një trale shqipe që shpo shihet Elon Musk me do robota me do sene. Edhe një trale kanë me ardhë robota shqipe vetëm do kanë ardhë kështu që ecin kësi si maqina, mo kështu njeri me nejt. Alo, jo po Po s'ka mu kon një lojë e dhimbshme bre nonën ja kojsha. Se kjo qyre gjëna ky. Ndoke shqipe ky firma e bejon të susit. Para mendoni shqipe një trole me pos kësi robota dhe femna, dikush që on single mundet me ble naj, naj gru. Që për shembull që ky që ton çka i ka ble. O bro, s'po kuptoj tash ky mundet me to mu martu. Mundet të din. Bro, what? A, a, a din? Okay, ej. Bro. Ora 9 të gjys i mëngjesit, okej. Tash zezak, ha? Mos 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 o konore. Ma bese Konori shqipe ma i miri ke pi krejtve. Më pëlqej shumë që ky tjetri. Ja, be që ky. Shka po thot te e, dyqani Berlin Paints. Okej. Dhe me thonë duhet me shku shqipe te një dyqan, diçka për ngjyra. E unë e kuksh në tash që ky robot i ri, që she po ta emrin Pelina, s'di? Au, sa po ka një beb, që këta tu pastru. Robota tu pastru? Oh my god, okej. Wow, e. U, sa interesant që mërë. Sikur me lujt GTA 6 Amo me robota. Okej, GPS-i, ky do me thonë po na tregoj ka GPS-i. Jo, na sen tjetër që mujna me bë. Okej, po na thot me shku e te retrieve order. Okej, me shku te Bellini Paints. A po, të ku e gjujti që ke vajza një bërllok për toke. Qyre ky tjetri, që ka të bo më ky? A, a pe difti që to kushon? Që ky që ka i kinse me ble diçka mrena edhe pas ka dal pa ble. A, ju e, e pas ka ble dikën. Që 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 moj ka ky kesën? Sa interesant bro, e, robota njerës po blin. Qa më, kjo që të thonë? Qka e të më këshirë po thot mo, unë e di kush je ti. I can see through you. You are the one by whom the evil will come. You are the one who will destroy Detroit. Ti e qaj që keni që ki me shkatru po thot Detroit. Për ju që nuk e dini shqipe, Detroit është një shtet në Amerikë. Edhe më do këtë është bon prej qësaj, e din? Prej kinse shteti, një shteti Amerikës. Ok, a, që, Bellini Paints, që tu pas na me june. Që pas kanë ngjyra këtu. Hello, zonjush. Make selection. Identification verified. Here is your order number 847. That will be 63.99. Please confirm payment. A dhe ky robot to që shotë të fola, paguje po thot. Me qka me pagujt? Më, a, Payment confirmed. pi që tu pe paguin? Transaction complete. A, qysh me mujt me bo një trale për shqipe une pi që tu me pagu? Se gjithë ku penxari kuletën me pagu, po më dhem dora o bro. Qysh, sa e nxerri kuletën më dhem dora, bile mos t'i shët tu i pagu e najsen. E pas na marrë diçka shqipe si lloj ngjyrë, nuk e di çon kjo ngjyrë. Çon kjo ngjyrë më vëlla. Ka kena me shku tash? E, shka merë po, e, take bus home, e, shka me autobus po thot në shtëpi. Okej, atër për duhet me shku në shtëpi. Ja, valla një lojë shumë e mirë, shqipe edhe storyn e ka me pas shumë të dhimbshët. Edhe pse. Që në fillim shqipe e pat storin e dhimshët, po qaj Konori bre nonën pse sun mujta ma shumë me lujt me ton. A muni shqipe në komente me më tregu naj kush për juve, a muj me lujt mo me Konorin a ka naj story a jo? Ah. Okej, ku është mëre? O, që policia. Është pa ku është mërë autobuzi? Ah, që atje. A son po muj kanë këta me vrapu, a? Ah, sa lezet i pika gitarës. I woke up in my house, alone in my bed. 6 a.m. is screaming. Back to this again. Do it with my eyes closed. With marks in the cement. How the hell am I supposed to wash you from my head? Më fani shqipe që u nala ato e ngu se mujta me shku ma herët, po të qish më pëlqej, be shumë diçka lezetshëm. Që janë të bon protesta këta mërë? Ladies and gentlemen, are meant to serve us. Ah, që në po. Fuck you going, Tin Can? Këta që po bëjnë protesta nuk po na dojnë neve që jena robota. Tin cans here. Oh, po dojnë me mrri. Ej, ej, ej! Look at this little motherfucker. You steal our jobs, but you can't even stand up. Po thot ti po na vjedh punën e menzi... Oh. You got this! You got this! You job stealer! Kick him out of here! Yeah! You ain't going anywhere. We're gonna fuck your bitch ass up. Policia që që aty është kur gjo s'pi bëjnë. është rasist kjo? Racizëm? Bro, policia që aty kur gjo s'po bën? Këta shqipe kinse nuk po na den neve robotave se ky po thot na ke marr punën. Kinse robotat tash pi bëjnë këtë punët e këta kinse kanë jetë vet. Waste it. Do it! All right, A, ta, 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 a di që shta rjepi ftyrën ty. Ku je ma herët? Let us teach this bastard a lesson. Këta robotat s'ko kanë të fort më kështu për mu rre, iq. Unë ku menu se këta janë shumë të fort, kështu ky. Se pi vrej, Job next. Let me see how you like it. edhe ty kanë me ta marrë punën, pi thot ky smet. Ke me po se sa keq është. Se a keq është a? A thua mujnë edhe mu me ma marrë punën si youtuber. Okej. Ku është autobuzi? A, që? Po këta s'ko kanë për shqipe të fort, kështu për mu rre, interesant. Unë ku menu se mujnë mu kanë të fort këta. Po këta më duket janë robota, këta nuk se ky jeni to e po dhe kur po rri, kur po këshyr roboti veç kështu po rri. Që janë robota, androida, që me thonë. Që edhe këta mrena janë njëjtë, që ashtu si une. Interesant, vlo. Shefi, krejt shqipe janë si une këta, që po shkajnë në shtëpi. Ky autobusi ku ka ekstra shqipe për androidat, për neve. Qyre njerëzit atje, këta normal, e androidat gjomën e pos kanë ekstra këtë. A, be Konori, shumë i mirë ke. Konori ke ma faceri krejtve. Po edhe që ky djali nuk ka i keq shqipe, a din mos të folëm keq për këto. Edhe që ky s'ko ka i keq, po ta shohim tash se deri tash asnjë sen nuk e patëm kështu naj zgjidhje ose naj aksion shqipe. Çka u bë mër? E kryti ky djali, a? A ka që kanë këta chapterat, a? Dhe me thonë çdo person për ka një chapter. Dhe me thonë chapteri këti ko ka konë vesh në shtëpi me shku. Ah. Okej. Që e tash këto pe këthen, këtë vajzën që e blejti, mos ja përmeni emrin. Au, qëfar shpi, shumë pe grafikën e fort e paska. Te për grafik qartë, pasha Allah e. Qka s'po del për kerrit ajo më? Ah. Valla që ky personi shqipe është të menu se në të këshia me bo me mu më duket. O i ti vajz, shumë se ky më duket mos të ka pagu për ti të. O, ku ku për mu për shkam po s'ka pagu. Qy që që më këshyrë, i koj ti vajzë, që më i makinë i për këtu. You coming? A je të ardhë? Po, po jmë të ardhë. Allah shqipe këta robota din më bo dhe të këshi, kështu. Mos e ka marrë si pastruse këto. You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess. You do the housework, the washing, you cook the meals, and you take care of. God damn it, where the fuck's the brat gone now? Alice! Alice! Oh, there you are. That's Alice. You look after her. Homework, bath, all that crap. Got it? Yes, Todd. Get started down here, then you do upstairs. Sa kështu thonë që që kjo vajza është e mu duk si aja që ka shpëtu atje nalt, ama jo nuk është. Bro, këtë, mu më pas ka shtin ky në punë? Më pas ka shtin punë? Për me la enët, me pastru shpin, me gatu, me u kujdes për qatë vajzën. O, moj ti mos ja, se s'po s'po muj me ta përmenin, oj ti, oj ti fisnike, kuku për ty moj qatë pas ka gjet, e jo vajza që po më këshirni mu. Respekt për juve, a, që u bani punë shqipe. Vajza, që në kuzhin, ai ka respekte. E, nuk po punon, kjo po thotë missing component, order processing, component ordered. E ka porosit, diçka që ka pi mungon maqinës e ka porosit online. Pi që tu. Ej, që ke loj s'koka normal, pasha Allah. Që ke loj koka të më pëlqy tepër, a inshallah ju pëlqen edhe juve. Ta shë shqipe sa loj ka po bohen. Ta shë shqipe sa loj ka po bohen, bro. Se kitë vrejen të lojkat. Mere po thot që të kur, po e tash mi qitë mbetorinat këtu. Ë, ku ka më mbetorina? Okej. Maybe. Okej, ai burri. Okej, tash e kum pastru kuzhinën. Është pak që shmuj me këtë kamerën, okej. I can get that. Okej, okay, të fol shqipe ky burri, janë të fol telefon me dikan. They are. Oj, që ke vajzha vogël. Okej, është pak më duhet të Yeah, same place. You knew it. You knew it. kujdesem pak me për këtë vajzën, se gjëna, ose iq. Vetëm pak, a ka mërë mo bërllok se s'jam të po? A, u, pas ka pas e qitu, veç pak se se pash. E qysh ky burri janë të jetu veç me këtë vajzën e vet, as se pas ka grun ky këtu, a? Amo kjo bro si robota, dini qysh po m'dukën në bro. Pasha zotin që ta robotat janë shumë të frikshëm shqipe. Okej, pastruam edhe këto, shka pastaj tash tavolinën e kafës. A bën me... A, që tu përpara, a? Ka... A muj, a muj shqipe një trole me bli benonën një që... Se po më një rusa. Uh, pastaj. E pastrova edhe tavolinën. E ta shka bon kjo vajza? Qyre edhe me gjujt jashtë. Sa kushton bre? Bro, qon kjo të ndodhë qëtë kjo. O, zoti mal. Amo, ko mu kon edhe se çdo robot që pe ko ka një story. Edhe kjo vajza nashta mundet me pas një story, nashta ky mos perrejn këtë vajzën, pastaj kjo mos pja kthen, a din. Ish pak qas po apot më ky. Amo këta robotat ko kanë interesant që nuk po thoj kanë jo e shqipe. Ah, mos është me këtë autobusin ai. Ai djali i ri. Ai jo, s'ko ka. A për autobusi i Amerikës. A muj, oh, a muj edhe unë me yp në autobus me ik? Oh, bro, mos muj me yp. Ah, jo, iki. Ah, me nova shqipe thash mos muj me ik edhe unë me autobus me ik pi këti burrit se s'po më rrika të shtëpia këti. Ky vesh shumë po më doket si. Fuck, man. Çka koka të të lyp për ky? Ah, shka raportot të ky po thot, me i thonë që i kom kry punët. Që më çka po pi ka ky? I've made a good start down here. I'll head upstairs. Do what you have to do, but stop bothering me. Qyre e kom dit se kam me pas probleme me qëton. Që qa po pika? Po ta pif mër ta nxof mër bollat që tu mër ta nxof edhe ta ik. Kështu ta ik krejt me xo. Oj ti vajz. Away for fuck's sake! Ik pi I'm televizor. sorry, Todd. It won't happen again. A pe nini më që shpon për te tik për televizorit? Po t'ja bo baje mosia, si kur babi jem kur t'ja nisin lajme që më thot tik për televizorit! Që për i nati ko me dala pet, hajt vesh fal edhe njerë. A s'un po mujsha me dala, ec më mos ju tut këtina. Mos u tut ma zadni qysh është një atëfar llulle ngoj, pi krevit, pi veshit i del jashtë. Kjo vajza shqipe i tha këti e pastrova katin e parë, tash shkaj te kati nalt. Ku, ku, qa ka që tu mërë? Oh, e, nuk e pas kam pranu në punë në shqipe. Ku ku sa fatura ti pas ka? Overdrawn account notice. Oh, minus 1000 euro në bonk ku ka? Aj në to e po? Minus 1046 euro minus në bonk. oh, ti pas ka me të kojt nonat. Është pak qysh me shku be nalt? Është pak qysh me shku nalt, më? Ah. O shqipe mu po mu dhimët kjo vajza vogël o vlla. Se më duket e shqipe kjo vajza vogël. Baba vet më sën kësi dhun edhin uh, i keq. Ndeze televizorin. Lajmat. E, çmar s'kam. A, çfarë tërtani? A. Mu knaq të këshirë. Qa, qa pet lajme? Ha, hokej. Nale marr televizorin. Qysh më pi qëtu pe nal televizorin na, këta krejt pi qaty pi bojnë kanë mërë. A din mu lodh këta robotat më kështu? Me thonë kjo off, po më dhem shpina, najsen. Që kjo vajza vogël? Okej, që shpo shihet shqipe. Tash duhet vetëm A Me ja Këta librat Me i vendos mirë. Që kjo shqipe mos ko kam duket uh, Dhoma e kësaj vajzës vogël. A den, e une jam t'ja rregullu, jam t'ja vendos në përvena. A, me qel gjomin pak për mua ajros, po thot, ventilate, okej. Një ti ajri pastër pak se. Okej, tash clean mess, pastaj po thot uh, vendin. Qam, qam po s'kajt me pastru, më? Aha. Opa, më ram për toke. E më qka po këshyra, po e nëjsen interesant, ha? Qka ka që po këshyra? Diçka gjeti shqipe, nuk e di vesh e këshyri si me vëmendje diçka s... Okej, edhe që të pata diçka. You can re-read discovered articles in the extra section. Për mi lexu, po thot, ik më shfat lexu me që po më vjen ky hokej e, rugby. A e kom kry këtë punët? Jo. Ysh mërë jo? Ah. Edhe diçka që tu pas në shqipe. Që mërë viski? Ah, që mërë viskit për toke, venat. Ai burri që ka pi baba ja soj vajzës vogël. Ama jeni të e kuptu shqipe jetën e që ti burrit. Po pika alkohol, po pika lloj lloj narkotike. Tash se dia ke narkotik që Watch it. A, kanë mërë peshtyn shti qashtu? Qysh mërë ti edhe më ke pagu mu edhe me më shtyn qashtu, a? Oj ti, nga që po tëm ti mos e ta përmen emrin apet. Mu ka si ti, vesh e marrë një qekiq, edhe s'po folje ma mirë, ti e din tani. Se, ky, unë po thëm që ky nuk është i hajrë që ky burri. E kanë qitë pi punës, tu pi alkohol, tu pi drog. Kuku edhe shojlën pe pastron, ej. Kuku, kuku, kjo qka mos po bojnë, ka mërë mi thonë me kësoj që dil jashtë lipinje tokën. Asfalti kjo po dil ka me lipin, më falni shprej, bro. Kuku për mu qasë më thot najsen. Që po I tu just want to tidy up your room a little. I tha I only shqip, need 2 minutes. Is that okay, Alice? i tha shqipe kësaj vajzës vogël vesh erdha me ta pastru dhomën. Që më kjo kështu, ky roboti po kupton, po kupton shumë o bro, që e menshme. Qyre? Of course. A peshe, kjo e menshme kuka. Roboti tepër i menshët, ej, po vetëm këta s'po fol ka shumë. Ma mirë shqipe mos me fol shumë se Që kjo po tutët pi meje. O mos u tut pi meje, oj ti vajz po tutu pi babës tën. Me më ngu mu tutu pi babit tën ma shumë se A ish Ase Seems you like reading. Po s'ke qef me lexu pi thot. Okej. Që mërë qysh pe ka përsen librin, sa interesant. Me hap dritaren mu ajros. Çka u bo mërë? Ma qeli një qels, vesh. Jo valla këtë dialog, o të action. E ke hap po thot një dialog. E një shans. Unë sa po muj shqipe me kuptu. Mos që e hapi dritaren, ke shansa që ma qeli qatë drynin. I bjen se në qofë se ko me ndodh diçka e keqe. U shqipe pasha që të Allah nuk e një këtë lojën. E një kështu, po nuk e di qysh o, mos menoni tash me thonë po pe dika. Po nashta në qofë se on është ashtu, okej, a din e pas ta qëllu. Me një mjem keqe që ai personi poshtë që ky burri mos ka me dash me myt mu e unë ko me orë pi qësoj dritares me ksy. Mazi ma qiti qelsin, se aty shkujti për naj aksion e kije qaton si shans. Tash s'po di. Okej, a ka më naj sen me bon këtu? Fal me Alisin. Okej. E, bënu i shoqnueshëm, diplomat i shoqnueshëm. I'm sure we used to be friends before I was reset. Maybe we can be friends again. E, Pi tham nashta mujna më bë shok apet. Me ne qit, mi tregu nëse çka ki për interes, mi thon emri jam është emër po, ose më mi thon për nonën diçka. Ta pyes për nonën shqipe. What about your mother? Will she be home soon? O, mu ula jo, për shka mër? I thash, a ka me torë nonën në shtëpi, jo ula jo, kinë se s'pi pëlqen që kjo. Okej, tash pi tham në sen për interes. Tell me about yourself. Trega What you diçka. like to do, where you like to go. Ah, your që tash jo favorite rrit, okej. foods. That would really help me. I thash, më trega diçka çka ki për ty, a din çka bën ti, a nek një çka ki qef. E, pi tham shqipe emri jem është Your father said you chose my name. Kara. It's nice. How did you choose it? Kjo ma pas ka zgjedh emrin, kjo vajza vogël. Që i ki pi meje, për shka mër? Më dha diçka në dorë. Çka më dha mër në dorë? Oh, një qelc. Mu hap, oh, qelci për që aty. Shqipe, kjo vajza më duket mos po dënë me më tregu naj sen o bro. Se une. A, që nona vet me babën, a gjëna, i pas ka dek nona, qysh? Që gjëno, sa e mirë ke vajza vogël ko ka konë, a i një të pa? Ah. Që e kje ku e paska vizatu veten? Amo pse e ka bo ftyrën me gjak të vetën? Që e paska vizatu veten edhe babën? Oh, ja paska re baba mamën që gjinojt e ka vizatu kjo. Pastaj nona e. Ja paska myt, ja ka pre kraj nonës kësaj. Oh. Holy damn. Oh. Oh my God. E mësova shqipe. E mësova të vërtetën. Oh, unë e di, oh, s'ka sen pik ti muti që pin alkohol këse pa sharap kom jero me qikiq. Oj ti vajzë, shumë jetë e zgjatë, unë se kisha doru këton qështu. Qo merre një që kishim po drum, edhe ma mirë e ki për ty, shpëtoja jetën kësaj vajzës vogël se. What are you doing? I'm playing. You're playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser? Can't get a job, take care of his family? Don't you think I tried to make things work? But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up! I know what you think of me. You hate me. You hate me, don't you? Say it! You hate me! God. sorry, honey. I'm sorry. I'm sorry. You know I love you. E dita bre nonën ja kajsha, e dita shqipe se që ke loj. Pa ajo thash, a dini shqipe pse e dita se që ke loj ko mu kone dhimshme. Pse e dita që e ka bë bejon të susin. Baba shqipe i bërtiti vajzës vet i tha që kinse Apo menon ti se unë s'po munona kinse me bo jetën tonë edhe temën ma mirë E ky për qato po pin alkohol kinse shqipe a dini Ka shqipe kjo një role ndodh Që kjo një role ndodh shqipe Inshallah kërkujt për juve nuk i ndodh Amo ndodh një role kjo On shembull pasha zotin Baba i keq ose nona i keqe Një prind E ky tash po kon që s'ko qa me ba mo bro E qa ky roboti vesh You know I love you. Ka be sa e dhimshme ku ka loja para me në vetëm pjesa, pjesa parë edhe kuku. U kry! Vetëm pak shqipët e mija Që që ta ma vonë A ko me mujt mi lujtu në që ta ma vonë Për shembull që që të vajzën Atë djalin tjetër, atë zezakin, jo zezak po si i zeshkët, edhe Conorin ai në fillim. Ma vonë, a janë këta të lidht me story? Për shembull tash nashta qet Conorin atje çka unë tu bo. A lidhen me këta a jo, se unë nuk pe di shqipe. Unë po kam qef me çka shqipët e mia me përfundu këtë epizod, veç ta kqyri ku po fillon tjetra. Okej. Ta kqyri shqipe ku po fillon edhe po e përfundoj. Se nuk po du ma shumë me e vazhdu, okej? Që tash më duket zezakin e që, që? Mos po lidhet story pa sharëp me po mu lidh gjigjia, din sa e fort është loja. Me po mu lidh story, s'ka loj ma të mirë për momentin, për mu. Po me nej, in list top ma të fortat. Mirë se erdhën në shtëpi. Okej. Dhe me thonë erdha shqipe unë në shtëpi teme, është ky djali pe nifni këto. Kështu që që tu shqipe unë pe nali pjesën e parë. Shqipe a mundi me më tregu në komente, a me vazhdu ajo. Që se s'ka shqipe shumë like, a nuk e vazhdoj këtë lojë. Munonu shqipe mi bo like, komente edhe me më thonë Taulant qështu qështu. Okej, like, comment, subscribe ju du shumë edhe bye bye.